Përshëndetje miqtë të alarmit, miqtë të erdhët në këtë të hinte, ne puntual, si gjithmonë, për të përcjell hallet, shqetësimet dhe aty ku kemi zgjidhur halle e probleme për shqiptarët kudo ku ndodhen. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, miqtë nderuar. Çfarë ishte kjo? Vllatarisa se muturre me aq pasion për ta hapur këtë gjën. Unë jam njëshi hapjen sot për sot. Po mi më dakord, edhe unë jam njëshi tremis edhe dje dhe sot dhe nesër. Po pse? Po ko? Qas ndodhe, që dirat nda ndodhe? Më fal, më fal. Të tullet një bjonde kështu, të gjithë dhe kishin për nderë dhe për kënajsi. Vetë marë mirë shkurti të rëmbet kur një bjonde ullet kështu. Më fal që po ta them. Mirë, ja s'ka që më fal dhe unë dhe të replikoj. Se pari i herë të më ullet një bjonde këtu, maroj nderi. Po s'po vlasim për nderë, po vlasim për çështje frike apo trimërie, guximi, ti duhet bësh kurtulem, të bësh kështu ta. Në krah, një orë, e ti je si në ushtri, një krah larg, as kënaqësi nuk ka. Ti në të dy rastet viktima që son e jo. Prandaj më sollëm këtu. Për të më masakruar mua. Okej. Dhe ka ndodhur, ti jeni të sigurt, ju që më prut. Bish të larmit, sot jemi me një kënaqësi të papar. Unë kam veshur dhe ngjyrat e opozitës ndërkohë, pak a shumë. Relativisht. Tek pantalonat jo, pa. Jo, këtu ke knisha. Mirë, është salmon. Ato janë shumë purple. Kush është purple? Opozita, mazhoranca. Jo, jo, unë thesh të opozitës. Po opozita është blue. Jo. Ish opozita ka qenë blue. Se tani janë bërë salmon? Blue janë ish ministrat, për shumë. Të cilët nuk po e tresin do. Esëm. Gjithë të qëndruar në opozitë. Po opozita re, ja ku kemi. Deputetët nderuar Tom Doshi, Pirin Dreu, Spartak Bravo. Ta e në opozitare, po këta po e bëjnë, aq bukur dhe aq sakt opozitën e qeverisë, sa mua me thënë të drejtën kam bërë për vete. Edhe mua më kam bërë për vete, ç'është e vërteta, unë jam fan se Tom Doshi dhe e them këtu live. Më pëlqeu shumë, më pëlqen shumë, nuk e di si çka ai djalë diçka ndryshe, po më pëlqeu edhe kur tha që i ka dhënë 10.000 lekë për të mbushur benzinë ose naftë policëve me makinë. Ishte shumë i drejtë për drejtë. Mua më pëlqen njerëzit e drejtë për drejtë. Tomi, nëse kanë ndryshuar kohët, po ndryshon konfiguracioni politik. Pa. Ata që nuk janë në pushtet, nuk mund të quhen në opozitë për momentin, tek këtu kanë do njësi Gent Strazimiri që del e flet. Kusuri, rrin aty shohin punën e tyre. Qohet zoti Strazimiri që ha. Qohet zoti Berisha, u hyp gjithë mbrapa, këtë e bëjnë gjithë. Pa. Pjesën tjetër pastaj urte bute plotigani. Po bën opozit partia mbushtet. Edhe opozit profesionale, po, jo kështu kot. I lem këto gjëra sepse jemi pikrisht tek qeveria tek arritjet e këto gjëra edhe 300 ditët. 300 ditët. Ndryshe nga qeveritë para arsit, po. Gjitha kanë pasur 100 ditët. Këta e shumëzuan me 3, se të gjitha i kanë me bollik. Ah, sa mirë, mua m'pëlqen shumë mirë, më mirë 300 ditë dhe puna bëhet më shumë në 300 ditë. Domethënë, ja më forca po dhe kemë rezultat në 300 ditë. Mirë e kanë menduar. Dhe me thënë të drejtën, populli thotë fshati që duket nuk do kallauz. Ne të gjitha këto të mira që kemi. Se fshati digjet. Gjitha këto të mira, pse po nuk shon ndonjë lajm për zjarr. Jo, jo. Vrasje kemi, ja dhe tani vrasje kemi për ditë. Në sensin e asaj që ka varfëri dhe politikanët janë mirë. A kishe për Lazaratin që do që në shashe ka. Në këtë sens. Po ja dhe në këto çaste për fatin e keq, po shohim që ka vrasje të tretisht. Ka patur të mos i përmendin se lëndojnë ata që janë zhuritur. Po, Rendi është shumë mirë, në 300 ditë është vendosur. Kush? Rendi. Pavarësisht se mund të ketë vrasje, mund të ketë aksidente, mund të ketë, me gjithë se janë paksuar, në krahasim me vitin 38 aksidente kemi 6 për më pak. Në vitin 38, arë mirë, jemi në vitin 2014. Shoku e mverë këshu i krahasonte, për shumëllë, vinde puna dhe është radio në krahasim me vitin 38, kemi 10 herë më shumë. Telefona 15 herë më shumë. Pa mërësi se në atë kohë sa i kishtë dalë radio dhe... E kuptaj, e kuptaj. Edhe ne krasimet i bëjmë, rëndësi ka që në krasime Saliun, jemi shumë më mirë. Ta. Dhe Saliun, me thonë të drejtë, këtu unaj përrujë. Nuk dërojë. Sa mirë që e theu në qafën, bashkë me të shkishtë me vete. E, kur shtetë tjetër. Rilindje më vla. Ndjet kudo. Kudo, kudo. Unë ndjej për vete, ti ndjen? Dhe ne, jo, unë fare, po, unë jam përjashtim. Unë ke asin nga to shifrat që shohi me tabela rrugve, nuk e shoh veten. Për çfarë tabela si ke fjalë? Që kanë dalë për shkakun thotë, bëm reformë universitetet, duhet të jetë libri Guinness.
i vetmi shtet në botë që ka bërë brenda një sezoni shkollor reformë në universitet. Po këtë e bën gjithë. Si? Që bën reformë. Reformuam universitetin, tha, faleminderit ju, na thot neve. Aha. S'ka gjë, ja u paçim botë, po ndonjë reformë në universitet brenda një viti. Thuhet që do vinë ca të huaj. E. Ata do vinë me lekët e tyre, besoj se jo me fondet tona, që do bëjnë këto rankime të këto gjatë universitetit. Kush ma me lekët e tyre? Duhet që është vendosur rendi këto 300 ditë. Duhet. Mua faktikisht, para në kohën e Saliut, në kohën ku si kemi jetuar ne o Zot, po ku ishe ti o Zot, si kemi jetuar ne, më vodhën një biciklet. Që të bë? Më vodhën një biciklet. Kohën e Saliut? Po, më përqenë më shumë në kohën tani, disi pas më në shpi, ma morën, pa mask fare, unë si shanë shpi, po më thamë, iku bicikleta, ai qava, unë ta shqyqyr me aqo. Po tani në këtë kohë? Më kishin prur një papaq, më kishin lënë këtë derë dhe me më fal. A më mos ja fut. Po si, ditën e 301 që është vendosur rendi. Çarendi! Dhe të gjitha këto ne i shohim me sy, i prekim me dorë, i shkelim me këmbë, gjithë të mira që janë. Po pra, dhe pse na e shkruajnë dhe me tabela? Jo për gjë miq të nderuar. Po çi po i reklam një punë që duket. Po tamam, fshati. Se edhe Saliu harxhon të lekët e popullit për reklama. Po e ka pas bërë Saliu, këta nuk e kanë bërë, më duket se po e ngatron me Saliun ti. Ke një keq kuptim, po nuk ka gjë. Në fakt, ke shumë të drejtë se kryeministri i nderuar Zoti Edi Rama ka thënë, nuk do të shpenzoj paret e popullit ta për të bërë reklam punës qeverisë. E pa here, shikon se kush ja ka futur ka vënë ca tabela atje, nuk e di në rrugët e Tiranës dhe të Shqipërisë. Se kush ja fut kryeministit, nuk e di, le ta gjej se e ka spionin brenda, po ka dhe zotin Tahiri që e zbërthen, e gjen moment, ta shpoj që kanë kaluar 300 ditë. Le ta shoj, se kush ja fut dhe vë ca tabela kot, që janë reklama, që duket sikur punon qeveria. Dhe kohë që e duket, ta ndjekim, xhanëm. Mishta larmë për shëndetje. Besoj se gjithë e keni dëgjuar shprejën e urtë populore, bëj si them unë, por mos bëj si bëj unë. Tashmë është momenti edhe ta shihni. Pra këto janë shpenzimet maramëndëse për të propaganduar qeverisjen e saj. Pra Sali Berisha shpenzon miliona dollarë për të reklamuar veten e tij. Kjo pra është fytyra e vërtetë e qeverisjes Sali Berishës. Është dramatike situata ekonomike për shqiptarët e thjeshtë, ndërkohë mbrekullia ekonomike që ndron pikërisht tek obori i Sali Berishës që përfiton reklamën për propaganduar politikat e dështuara të qeverisë. Kjo pra është deklarata e ardhur nga kampi Partisë Socialiste në vitin 2012. Jemi në 2014-ën dhe për 300 ditët e para të qeverisjes, qeveria Rama sërish ka nxjerrë këto reklama. Në 300 ditë u regjistruan 43.000 vende të reja pune. Faleminderit, kjo nuk do të ishte e mundur pa mbështetjen tuaj. Kryeministria.al, ja ku keni dhe ngjyrën me cilën është shkruar, ngjyra karakteristike që kemi parë në logot e fushatës së Partisë Socialiste të zgjedhjeve të kaluara. Do të lëvizim nga autostrada Tiranë-Durrës në drejtim të kryeqytetit për të parë të tjera reklama qeveritare. Shalua, fushat e mfilua, o bo bo, o lele, do votoni ju bëne. Nga doj që të vini, në kuriz në kini, o bo bo, o lele, do votoni ju bëne. Do japim, sa t'ju qaj me trapin, o bo bo, o lele, do votoni ju bërne. Ilni t'kishek zjarët, do pjellin gomarët, o bo bo, o lele, do votoni ju bërne. Shion që shion një kafe, lexon edhe një parull qeveritare. Në 300 dit, ulëm taksat për 97% të shqiptarëve. Do japim,
sa t'ju qaj me trapil. O po po, o lele, do mo do ju për ne. Ini pishek zjarët, do pjellin gomarët. O po po, o lele, do mo do ju për ne. Ke floriri, do hajë fakiri. O po po, o lele, do votoni ju për ne. 20 babalare, do t'ju len me barë. O po po, o lele, do votoni ju për ne. Na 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 na. Nuk ishte këngë për të kërcyer kjo. Të votoni ju për ne. Mirë, për të kënduar po, po jo për të kërcyer. M'fal, unë e kërcej dhe këndoj se kështu dua unë, dakor? Jo, po nuk ishte këngë. Po unë jam e lirë më zotre. Po jetoj në demokraci, është e lirë ndër zotre. Po leje demokracinë ku vetë rrugë demokracinë ti. Ishte alarmit. Me lirë tonë jam për reklamë. Kush më? Dhe le të ishim bër. Hallalli këtë qeveria. Si hallall? Kur na e bëri Shqipërinë mbaçe me lule për 300 ditë. Uajt, mërshme. Imagjino se unë që jam alergjik nga lulet në 300 ditët e tjera, për shkak mes luleve se drejt, hapshiu më ke. Mëngjes drektar hapshiu lule këtu lule. Unë nuk dua ti pas një lekë. 300 ditë më pas kemi qenë këtu un kot më me Saliun. Vetëm një gjë, kjo pjesa që e shan Saliun. Pa. Pra të pushtet që ngritë... E meritonte. Shumë. Edhe që bënde reklam me lekët tona. Oh. Po, tani, ne pyetëm, faktikisht. Ku pyetëm? E bërë pa lekësh, sërish korupcion se... Cila kompani ishte nuk na leverdis, ta themi. Po, ju i shifni se... Do në gjëndet. Tjetër qa desha të... A! Është aty poshtë një numër telefoni. S'ka lidhe me këto që thash përpara. Është një numër telefoni. Tek reklama. Tek reklama, tek reklama. Po. Ju do të kontaktoni. Dhe ne nuk na la krimbi. E kemi këtë të keqe. Është huaj që keq më po hajtë. Po shumë. Tënja thoj. Edhe sa të ketë kushtuar. Si reklam. Si reklam. Po janë shumë, ishin me përmasa të ndryshme. Jo, ja, nuk ka rëndësi. Një nga ato që shef rrugëve. Po ajo në autostradë. Vetëm 400 euro të qepta. Ajo në për kështu stacion autobuzi? E, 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 e. 400 euro qinta? Një nga to, një, një, jo, gjitha, jo, vetëm një nga to. Si një, po ka me miliona ore në për Shqipëri. Po ajo në autostrad që është me metrë katror? Ore, po ne, se, si kemi sytë në balë, pra ndaj na e thot qeveria dhe me të shkruetu që po punoj mirë. Se ne jemi mohus. Mos ajo, minjohu, dërsa ajo në autostrad është vetëm 17 euro. Si? Metrë katror. Wow. I asaj e tje, po. Ajo ishte sa që ka mund aneksin. Kush më? Ajo atje? Që a thu ti më potim, bo këtë dy apartamente me ata aneks. A e peti, Ariana ishte 200 metra larkë dhe për të letëzuar e pon dhe kokës këshu. A që gjatë ishte. Ne ise, për një sapet vetë, ne pytëm kompanimin të thamë. Sa kushton? Ti gjoni dhe vlerësoni. Pas krave të mimi që në lërëm, do dhe një tjetër reklam ose propagandë për 300 ditët e qeverisë së Rama. Në fund të kuadrateve dhe çdo tabele ka një numër kontakti. Ne besojmë se mund të jetë kompania e cila le të themi ka përgatitur këtë reklam, ndaj po përpiqemi ta kontaktojmë tani për të mësuar dhe se sa ka kushtuar të paktën njëra nga këto tabela për afatin që do të qëndroj këtu. Kompania që bën reklamat? Po. Jemi të interesuar në fakt për një reklamim për sa i përket këtyre reklamave që vendosni në rrugë. Po, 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 pikërisht, pikërisht. Sa kushton të lutem, më thuaj me, për një periudhë të caktuar nga të dy anët reklama? Në fakt të kohë për shqitën gjithmonë nga të dy anët. Dhe më dhe shqitën komplet si tabelë dhe kushton 400 euro pa të vëshën në mua. Më falin, po këto reklamat që vjenë për shumëll në autostradë është një reklame madhe për 300 ditët e qeverisë? Ka disa më në nëra, dhe më të marrë bërën të sa që fushat e Okay. Mirë atër, do t'ju shkruaj tek emaili i faqes suaj, por të lutem hiq dhe një kuriozitet, sa kushton reklama në autostradë? Ajo pjesa siç është bërë për 300 ditët. Ajo është me metër katror. Sa është metri katror, të lutem? 70 euro metri katror. Se sa nga lekët tona janë shpenzuar për këto reklama, ne kontaktuam një nga përfaqësuesit e kompanisë që i realizon, e cila na dha edhe disa çmime. Llogarit miqtë e emisionit ton, duke qenë se ka shumë reklama, fillojnë nga këtu e përfundojnë në autostradë, bëjni vetë.
400 euro. Jo, Lorata, nuk futëm këtu hakun e punës se, më falë që të ndërtohet ajo. A dhe hakë punë, po, gjithaj posteri. A i me në autostrat? Me gjithse, jo, jo, edhe kjo, edhe këto që pamë. Me gjithse ne kemi kryeministrin piktor dhe mund i ketë edhe konceptuar dizenjuar vetë. Mundet! Mundet! Se në zanat vetë është edhe po e bëri. Pa. E lëmë këtë episod, 300 ditë. Si, si? 300 ditë. 300 ditë dhe kësa, vetëm 300 ditë sukseses. Në të gjitha fushat më. Po, ajo 30 ditë e Ramazonit do të bëjë 300 ditë e Ramazonit as kamon gras kompil. Oh, ka për e tyre. Se në 23.000 vënde pune që kanë hapur, po, i ka tjen, hap 23. Unë tjenë 2-3 nga kjo kategori që tu ti. Po, që pa pun, që... Sharrojnë nga pak. Është një sharrim i lehtë që vjen nga fillimi po, dhe kalon stomak. Nga pak. Jo se sharrojnë tamam. Sharrimi... E në këto suksesin e kemi patur suksesin dhe të tjera dhe në mjedis. Oh. A e merë ajerin, a e thith, a e thith ti ajerin... Suksesi kësaj qeverie ka qenë dhe një tornado në Sarand. Nuk e përri për 8 vjetë Saliu. Jago e keni si vjetë. Po mime se ka fajnë tani se po e bënë. Deshët jo vap prej Saliut. Nashi gjithë korikut. Kush? Kush e kishte ndëruar dhe kjo ditë? Në mjedis po flasim. Dhe një nga ato që u tha, pa? Është, ke pyet ta... Ne. Si si? Të guxon njëri të vit afrohet në pyll, ta. Ne. Prej për kovësh. Nese, te analiza të ndjekim një episod vogël se çka thënë ministri i mjedisit për pyet. Të ndjekim. Në 300 ditë kemi marrë masa për ndaluar masakrën në fondin pyjor. Ndaluam eksportin e qymyrit drurit dhe druve të zjarrit, duke i vënë fre prejes mbi 100.000 metra kub dru zjarri në vit. Krahas urdhrit ndalues, filluam edhe një fushatë ripuzimi të shtrirë në marrëvendin. Në vetëm pak muaj mbollëm mbi 520.000 fidan, duke synuar të mbjellim mbi 10 milion të tillë brenda mandatit 4-vjeçar. Në vetëm 300 ditë, Ministria Mjedisit realizoi një sërë reformash thelbësore në fushën e pyjeve, ajrit, ujit dhe mbetjeve. Reforma këto me impakt të drejtë për drejtë në jetën e çdo qytetari. Në vetëm pak muaj, Inspektorati Shtetror i Mjedisit, pyjeve dhe ujave sekuestroi 10 herë më shumë lëndë rusore kontraband, krahasuar me një vit më parë, si dhe ka kontrolluar mbi 430 subjekte që ushtronin aktivitetin pyjor dhe që për shumë vite ishin plotësisht jashtë kontrollit. Jove? Kë? Ato që tha zoti ministër për mjedisin. Jo, nuk e dëgjova me thënë drejtën, kërkoj ndjet, se kisha mendjen tek ajo vajza që po bënte kështu. Se? Po më dërohej që vëmendje, pse po flisë me durë? Nuk e kupton? Jo. Ose shqiptarët nuk kanë as sy as vesh që të shohin këtë që bën qeveria. Prandaj duhet të thuash me të gjitha llojet e mjeteve. Për shembull, si ja thon për shembull po na e fut qeveria. E bora po s'ka kapitana. Jo, jo, s'është. Si s'është, po kështu i bie më qeveria ju. Jo. Për 300 ditë. Po, goca, pse me qa është legjene qeveria, është kështu. Me kokë? Of, ma, së është qeveri. To, nuk mund tjetë që... Tafti bafti. Tani, shumë mirë, morën vesh që nuk janë prekur, është nërprerë gjithë shka, pyet nuk priten, nërprerë kamionët, kontrabandet e atjera. Na dhim dy zotrinë këtu. Ka një pyll të tyrin. Pa. Njëri e ka fituar me letra, tjetëri është në proces. Pa. Ndiqeni se çfarë ankohen tek ne se ç'bëhet me pyllin sot. Do të thonë, dje ka ardhur zotria. Në këto 300 ditë. Dje ka ardhur zotria, ta ndjekim. Problemi jonë që ndronë këshu. Ne kemi një hartë të vjetër të pasurive të gjyshave tonë dhe mbas shumë 15 vjetë kalvaresh, dhe lodhjesh, arritëm që të dalim me certifikatën finale që është kthimi i pronësisë, nga cilat na janë kthyer 105 hektar pyll i kategorisë parë dhe 150 aproksimative kullot në një sipërfaqe për rreth 600 hektarësh, e cila kufizohet me hartën e vjetër. Këto le të themi 12 vite gjysh me kë pali keni bërë, me shtetin apo me individ ndryshë? Këtu e kemi pasur me shtetin për të kthyer pronën sepse kanë qenë e shpërndarë tek pyjorja, kanë qenë e shpërndarë domethënë tek komunat e ndryshme dhe
rikthimi edhe njëherë dokumentave, autentifikimi tyre, dhe përfundimisht sot kemi certifikatën e pronësisë. Kjo është certifikata e fundit, e cila neve na jep të drejtën e pronarëve. Pronar të ligjshëm të pronar të ligjshëm të një sipërfaqe totale në komunën e Lekasit, Misras, rreth i Korç. Gjithë problemi i jon ka filluar të themi këtë vitin e fundit, kur firma Ardit ŠPK, pa na pyet fare, pa asnjë lloj konsultimi me ne, vjet në maj, merë një koncesion për shfrytëzimin e zonës pyjore të gjithë atyre pyjeve që janë të nivelit 1700-1800 metra mbi nivelin e detit, të themi pyjet e fundit. Pra duke mos respektuar moratoriumin që ka dalë x muaj për para, 6-7 muaj për para, ai zotria nuk po pret ke pylli jon, sepse e ka të pamundur ta bëjë gjë të tillë, por neve na ka shfryzuar tramplin për të kaluar tek pylli tjetër që i bie në fshatin Mazrek përballë, ku dhata janë proces gjyqësor për të kthyer pronën. Ka penguar rrugën, le të themi, për të shkuar tek toka juaj. Ne jemi futur në marrëdhënie të ndryshme me grupe europiane të ndryshme që duan të shfrytëzojnë biodiversitetin, si pyet, kullotat janë kullota malore alpine shumë të bukura. Ky zotria, kjo firmë, si më thon, ŠPK, Ardit ŠPK, SHA, pa pyet asnjëri, pa asnjë lloj adrese koncesioni, pa asnjë lloj plan shfrytëzimi, pa asnjë lloj gjoje, me një guxim të jashtëzakonshëm, krijon një rrugë imagjinare e mbushur me çakull, na e prish nivelin real të asaj virgjërisë që kishte zona, hap dhe një gurore në mes të kullotës, prish dhe kullotën me kamion te e te, për të kapërcyer matan të ke dikush tjetër. Dhe një ditë bukur thotë që po si thotë ju paguaj thotë. Lejen e ka marr nga drejtoria pyjore e Korçës, edhe në mbasi gjukata ne kemi fituar, jemi bërë pronar në nëndor, si që morëm kopje ne që ishim pronar, kopje ka marrë hipoteka, kopje ka marrë pyjore, kopje ngellet në arshiv. 8 muaj më mrapa, po kjo pyjore i jep të zotrisë me regullat që ata i din edhe që ne po gërmojmë të shqipë për t'i parë, jemi interesuar zyrtarisht, për t'i parë se si ka rritur kjo që të vazhdoj. Thirën dhe personin vetë që ishte profesusi, dhe nuk në tha asë një gjo, kjo pronari i Ardit ŠPK-s, zoti Festim Lamaj, nuk kishte asë lloj dokumenti, në qofë se ne kemi letra tona me firme me vull, a i s'kishte asë lloj letra, asë plan shfrytëzimi, asë plan studimi, asë grup të ngridur, asë damkim, dhe sa masakra që a i ka bërë, pak më tutje nesh, është e pa pa me fare. E ka dënuar gjithë pyllin kapital, 100% me vdekje, çdo gjë për tokë. I ka prerë gjitha pyllet? Nuk i ka prerë dot, po për 3 ditë ka prerë 4 hektarë. Mendo që a masakre. Kemi bërë denoncimin shkall-shkall. Do të përfundojmë, sot dokumentat janë prokurori, do të përfundojmë gjukatë. Por kërkesa jonë është kjo, stop prerjeve, stop këtyre abuzimeve. Ne i kemi dhënë deklaratë zyrtare, derisa ligji dhe shteti të eci, ai të mos lëvizë asnjë hap në tokën tonë. Nuk ka asnjë të drejtë nga asnjë lloj instance. Po, pse hap durët kot? I hap duar sepse jam kurioze. Po, si habitur? Jo, jam e habitur. Mos më thuaj mua bën si ore, mos më thuaj bën si. Po, aktorët mbajnë bëj kështu ore. Aktorët mbajnë bëj. Ky është zotëria që kishte letra. Jam kurioze një sekond më zotëri. Po. Se ti pastaj do ta shohësh çfarë ndodh dhe unë jam kurioze kush ka drejtë në këtë rast. Shteti apo ky që është me certifikat pronësie? Ne nuk e dim. Ne nuk kemi organ drejtësie. Ne marrim palët një më një. Pap. Vjen ky zotria thot, kam një pyll, është i imi. Pap. Më ka kaluar tjetri mes për mes pyllit tim ka bërë rrugën. Vjen një zotri tjetër, cili pak më tutje më ton lëndinat atje. Lëndina them se pyll s'ka më. Po, kullotat. Edhe thot, aty ku vete unë thot, që duhet kemë pronat e mija, ja ka hyrë sër vëllaj, thot dhe i pret, rrët, ja ka hyrë pyllit e ka bërë sa tacë, si që themi, ne tironësit. Tani, le të ndjekim këtë pjesë të denoncimit zotris, dhe pamit që këta i kanë marrë vetë, se ne i prunë këta materiale, se si është prerë pyllit dhe ca druj që të këputet në shpirt edhe unë që nuk marrë vesh. O, zoti, mas shifeni. Të paktën në kohët e fundit, sa i kemi marrë vesh, ka të paktën 10 ditë që është bërë një prerje skandaloze masive. Para 10 ditësh? Para 10 ditësh. Ne kemi qenë në vend dhe këto kaseta që disi që kemi sjell vërtetojnë të njëjtën gjë dhe kemi parë një prerje masive e cila në bazë kritereve nuk lejohet për shfrytëzuar pyllin në mënyrë barbare. Jo 100% si ka filluar ata dhe për më tepër kanë prerë dru panje, që është dru i rrallë, që nuk lejohet pritë në asë mënyrë.
Ati janë prerë drurë të shëndosh pa damg, që është kuqi themelor, që normale për jore vendos me teknikët e vetë specialistët, dhe përveç asaj dhe kur bëhet shfrytëzimi që është me përzije dhe tjetë janë regullat që janë detyruese si mbas ligjeve dhe regullave që normale për jore është detyruar të zbatoj, është një person përgjegjës që kontrollon në respektive se si kryhet prerja e këtyre pyjeve. Tamam, Wild Boys. Wild Boys. Tak, tak, prerë, me gjitha të. Jo, gjithçka që shohim është ashtu siç duket. Ne do t'i shohim më vonë, do t'i studiojmë pak më vonë, për momentin kemi ankesën e izotrie që ka me letra një pyll. Thotë më kalon një rrugë dhe më tani thotë po shkatrohet pylli tjetër. Një izotri tjetër që pretendon të jetë fqi me këtë të parin dhe thotë urdhroni shikoni pamjet e pyllit që po shkatrohet. Kishim dhe ministrin e mjedisit që tha absolutishta në mënyrë të palishme, nuk kalon asit, ndërprerë ku do tha. Këtu po ndërpresim dhe ne për momentin. Pjesën e parë, pak publicitet edhe kthehemi sërish këtu bashkë. Sërish bashkë të dashnëmi që jemi në një pikë ku unë për vetë nuk kam marrë vesh gjë dhe Armiri pyeti pse je habitur. Përveç pjesës që folën për reklamat e 300 ditëve të para, arritjet e papara të qeverisës nga xhepat e shqiptarëve këto reklama dhe ishin të vogla, ishin edhe pak një 2-3 reklama kështu. Jemi tek pyet, është bërë një super reklam nga ministri i mjedisit që pyet nuk do të preken, por na ka dal një firmë që po punon në pyet e Korçës dhe një pronar me certifikat prosje, dikush është në proces gjyqësor për të bërë tamam, pronari i pronës vetë. I pronës vetë. Po, se di mirë, këtu jemi, ta marrim vesh. Shohim që pylli ishte prerë. Pam ca kërcim të hollë, ca dru panje. Ministri tha, nuk do të lejohet absolutisht. Po, e pash, e pash. Do të kapen, janë kapur, po mbillen 2 milion fidane këtu poshtë për pjetë. Mirë po si shduke se ka dhe shërbim pyjor, ka lëdo gjërës, nuk i raportojnë. Zoti kryeministri, kur bëri në një nga këto, se ishte të gjitha analizat,
Ke një nga këto, kur bërë analista, Shqipëria është e vogël dhe në çdo kilometër katror do të vendosim shtetin. Pa. Siç duket, në këtë fshat, në këto kilometra katror... Nuk e ka kap akoma rrezja, ndoshta. E, ka mundësi, se është pak mbi nivelin e detit, nuk e ka zënë. Po, e ftojmë shtetin që të shkojë. Mirë po ka dhe një anë tjetër, është pala ati që po e pret. I cini, po pret drur, po. Ka gjithë të drejtat e Zotit. Nuk e mban mend mirë. Anë 13 qershor, anë 23 qershor në vjetshëm. Po, besoj në 13 se 23 kanë qenë votime. Ky zotri ka marrë në koncesion pyllin. Normalisht, jo për ta prerë. Po, për ta mirëmbajtur, për ta ripërtritur. Pra, kur merr. Mos i kanë thënë të prisi vetëm ato me dam. Në koncesion për ta ruajtur, po. Nëse. Pyetja që bën Dajana është 1 milion dollarshë. Që paguajmë ne, kuptohet. E pyesim të zotrin si telefon. Si paguan nga GPO, po çka ke? Jo, po se ne na kushton të shkonim deri atje. Edhe na ka zgjidh qeveria, edhe pse do t'japim ato numrat e-mail po halal ti ket. Na çmendim. Le të na dëgjoj, le të na përgjoj. Taksa telefoni. Ishte një miku im Rilindas. Na imi vet le të themi. Edhe që e ka këtë qeveri kështu nelkuore. Kush është ky mama? Nuk ta them pastaj. Ai që do na përgjoj telefona? Jo, jo, është tjetër. Edhe duke u hap ky muhabet, do na përgjojnë telefon. Ç't ke që ka? Pse tre me një, çfarë do thoni? Si. Edhe ishte shumë euforik brenda qeverisë. Prit, i them unë. Po kur të kthehet Saliu me ligjet e Edit të përgjoj. I ke pushtim atë omenë. Kthe omenë. Jo, se do e pyesi po të bëjmë muhabet erotike. Se ne skemi hallin na përgjoni ju. Qeni pushtet. Kemi hall aty që vin mrapa. Po, më thon drejt. Na përgjoj me ligjet tuaja. Po ju keni po hallall. Ne u themi në sy. Çfarë ndojmë për ju? E lëm këtë episod. Tham që me telefon marrim në intervistë të nderuarin pronar të firmës, për të cilën këta dy zotri thonë se po shkatron pyllin. Ta dëgjojmë zotrin se si e shpjegon këtë histori, se si është çështja e koncesionit, se ç'po pret vetëm ato me dam këto e tjera me radhë ta ndjekim. Mirëmëngjes, me zotin Festim flas. Po. Do donim t'ju pyesim për diçka, për një shqetësim që ka mbritur në emisionin ton për sa i përket komunës Lekaj në pyllin e Oparit, Bofjes. Po, po, po. Ju jeni pronari i firmës Ardit SHPK, mos gaboj. Po, po, po. Do donim t'ju pyesim për aktivitetin, për dokumentacionin, koncesionin që ju keni në përdorim këtë pyll. Po. Është me dokumenta të rregullt, a? Pa tjetër, bile është bërë një denoncim në komisariat, ka thritur para dy ditës e shefi krimeve, i kanë të shduar dosjen, kontratat, pagesat e bankës të qita, më ka qitur dhe muaj në shqisi shumë i matë, dalin të pronarë, pa i siloj të kome, gre një shqetsim, jemi po lavajquar, kam qenë tjenë ministrinë e mjedisit. Po përsa i përket tenderit që ju keni fituar një tender, në qarë kohë është bërë kjo, qarë muaj të farë vitë? E vjet në qeshorë, kam pasur dhe... Dhe është pavër fitusi, më datën 13 qeshorë, anë 23 qeshorë, më të gabojë. Nuk nuk më kujtojë për është pavër fitusi. Për zhvillimin e zonave, të pandrisme në ekonomitë të jore, bëhem projekte koncesionale, një lojë si që jeve në kësirë lumej të për... I do të nda, jeve në vetë pyjet. Nga e që zone pandrisme, është koncesionale dhe ndëry, sepse pyri ka ka degraduar, është 150 projekti e ndori që duhet e që në një rrugjën dhe trupat e në leqët të zbërë zhvillimi një gjithë ekonomisë. U bërë një projekt ekonomik, u bërë të komenta, u bërë të tëra. Ka lajmërua se edina të arë që është bërë kvalto. U bërë komision, bërë i verifikim në dosis, të tende i pranë ministrisë, i kam bërë të gjitha për të bërësha. Më kërto dhe një vetë vjetë në biznes. Jam një nërmaj me 160 punëtorë. Nuk u janë në kam i kazi vajta, mora i makin me trunatën e së në panjeri. Sot në mëngjes, kam lenë të marrë një balavajqin, unë në komisariatin, të vinë këta pretenduse, që zdalë një zotë. Kuj ke të komenda, ti thaj, shqipë do një krimet të korë, që si shloli këtë do të janë, të komenda, që vetë i të komenda. Kjo po unë e kam nga sërgjyshë, ore, ti mund të akirë nga sërgjyshë, po të të aprovojshë o pjallë. Nuk bërë me vetë gjyshë si kja. Jo, një nga zotrinë që erdi u ankuar në emisionin tonë, kishte një certifikat pronësie. Janë dy pretendues për të. Po. Njeri ka që s'ka përësie dhe sot kam kulloto në gjesh beruga uto dhe njeri sot përpybin, atër e mandaj cili e shankua. Po dojnë me mbjemër. Të ty janë ankuar. Zoti... Nuk e fort. A i që ka që s'ka përësie, kam qëndi e në Tiranë, 4 orja kanë shpjegua. Dhe kanë dhe në zotri,
rrugët në Republikën e Shqipërisë janë pronë shtetërore, nuk privatizohen. Mm-hmm. Në fakt ke bërë rrugën auto për mes kullotës time. Dhe i kanë dhenë, e një projekt që të bërë një rrugë ka kilometra i gjatë. To bërë, kjo projekt, e ka këta artë, ja kjo është kjo kopi artës, ja kjo është kjo. Pra Zoti Lami ju thoni që është një pyll i vjetër më shumë se 150 vjeçare dhe duhen prerë të gjithë këto pyllët. Jo të shprejnë është bërë projekti i rehabilitimit të zonë. Është bërë projekti nga firma juaj dhe është miratuar nga komuna Leka, jo? Po zgaboj. Jo, është miratuar nga Ministria Mjedisit. Nga Ministria Mjedisit. Kontratë e kam në drejtorinë që vjenë dhjo në korqë. Me kontratë rrëgjë që është... Dhe të rrimi që kam unë kanë shishtë e disiptar që duhet paguaj 2.250.000 milion lekë. Për 10 vjetë. Për 10 vjetë. Kontrata është 10 vjeçare. Kontrata është 10 vjeçare dhe çfarë parashik... Çfarë ka kontrata? Cilat janë pikat kryesore të kontratës? Pikat kryesore janë është ndërtimi i rrugës auto, dhe fillimi i shërbimit të gazit në radhë për vitin 2013 deri në 2023. E kuptoj. Të gjitha veprimet në çdo vit vjen bën saktimin e parcelave, i mat, i dam kosto dhe u fillon shërbimi. E ndërkohë që ne jemi duke bërë këtë emision që ka filluar në orën 21, tani është 21:39 minuta. 5 viktima në Shkodër thot nën e birë janë qelluar në fshatin Kirgjinit. Janë qelluar me armë zjarri. Ndërkohë që një burr ka vrarë bashkëshorten, foshnjën dhe veten, bën 5 se ishte mohabeti kontrolli i territorit dhe vendosja e rendit. Nuk e di për këtë krimin e dytë, po i pari, me sa njohim ne, mund të parandalohet nëse ky zotria kishte dyshime për fëmijën, aty ka operativ si quhen këta punëtorë zonë etj. Që punojnë për parandalimin e krimit. Nëse. Po ishim tek pylli, vetëm një sekond mbrapa do ta rimark këtë argument, ishim tek pylli. Bëjmë një përmbledhje. Një firmë ka filluar të pres dru, thon banorët. I zoti firmës thotë unë kam marrë thotë për ta ripërtërir atë si pyll thotë, po pres drurt e vjetër. Pandi tregojnë drur jo dhaq të moshuar. Për i rëzvërtetës. Ministri ka thënë që janë blokuar ku do të paliqme. Çfarë ndo? Më jashtë për i fare. Por te më jashtë për më. A i që gjak nga vetula, e? Jo, po nga sqetula. Nga vetula, pra. Paleta si gjak. Mi më një sekund, unë kur dela i dhe fletë, më thënë drejtë unë e shikoj se si vishet. Jo, si vishet. Se vishet bukur, vishet me gusto. Ka okay. Shofës, shof në i ka thënë inderuari që për mjedisine, Për atë i ke që vishet bukur. Jo, jo, për mjedisin tha, po nomin e zi, ujnë e zi do t'i qismar tha. Në burg tha, po ku shpreti, ka thonë pra, qasme? Pra. Në burg ku shprek i pem, jo i pyll. Një pem tha ku shprek, në burg tha. Asa mjeka, asa mjeka. Në këto konkluzione, sfida tjetër është ajo që ne e kemi përfshirë në ligjin e ri të policisë si një sfidë të re të policisë. Krimi mjedisor nuk mund të ketë më në këtë vend pa ndëshfushmëri për çdo individ që del nga rradhët e përcaktuara prej ligjit dhe cënon pronën e përbashkët apo pronën e dikujt tjetër. Pa ndëshfushmëri që është garantuar vitet tëra nga fakti se kjo nuk ka qenë detyra e policisë shtetit. Po çfarë do presim ne? Do presim që pasuritë tona, pasuritë e këtij populli, pasuritë e fëmijëve tan, ti glabërojnë gjithë llojet e xhagajdurve dhe të brutalëve, duke ndërtuar kuti teket, duke rrëmbyer plazhet tëra, duke gërmuar e shkatruar shtretrit e lumenjve, duke prerë pyjet, duke vjedhur energjinë elektrike ku të munden dhe duke i hequr palcën ekonomisë këtij vendi për të kujtuar që këto janë krime dhe këto nuk janë kundravajtje, këto janë krime të përshkruara në kodin penal të Republikës së Shqipërisë. Dhe aty ku ka kod penal, aty duhet ketë dhe një polici për të imponuar respektimin e kodit penal. Për të arrestuar këdo që pret një pemë, për të arrestuar këdo që dëmton një pyll apo një lumë. Si mund të pranojmë ne? Dhe si mund të pranojë
policia e këtij shteti, që munën hundët e gjithë tyre mira policëve të vazhdojnë transportet e palishme të drurve të pyjeve tona, të zhvishen malet, kodrat, qytetet rreth tyre nga pyjet dhe përmasa e gjelbër dhe kjo tjetë një histori kundravajtesh, jo e kapa, jo shkojnë prokurori, jo prokuroria nuk vepron, këto janë krime dhe ne duhet të qëndrojmë gjithë bashku për balë këtyre krimeve, sepse duhet mbaroj epoka kur qytetarët që respektojnë ligjin të ndjehen qytetarë dorës dytë në të vend. Sa mirë, shpirtin të marrë qenve. Shumë mirë. Më dojgji pyetjet, ko të vazhdoj emisionin. Se këto... të dojgji? Qa pyetje kishe për shumë, më thuj një. Jo, një që më ngelli është, e di ku ti thomë kod penalti qafir, hiq nuk e di. E lem se, do për thanë, gjithë historiesh në 300 ditët të rëp, janë bërë gjithë të mirat e mundshme, pa. Janë gjithë ata që i presin pa leje, po është puna këta me leje, si qysh tek e tjera tjera, në një mal të rafshuar, vazhdon puna, me koncesion, me konflikte, me kontradita, me tjera tjera. Ka se the në një mal të ruar, se... Ja, ja, që më ja. Nga që s'po shikojnë për efekt pe, kohë, do e kujtoj, dje ne shkuam ke barna dhe e premtuam që do shkuam në përpullat e ilaceve. E, pyetëm dje, në thanë s'ka, ta rikujtojmë. Pullat e barnave të importuar në kanardur. Ka e dhe bojene. Të në të drejnë nuk e di se babi merë në të importime dhe demën. Për da vetëm ka thonë në pyse e njërë të nardë. Nuk ka nardë. Nuk ka nardë. Kur nuk të vinë gjithë? Në vetëm. Ska, ska, ska. O në gënyën dhe bëjnë edhe këta kod penal, o ska dhe në thanë të vërtetën, po ne shkuam për ta sjaruar këtë mobet. Kërkuam drejtorin gjithë ditën dhe i ku këtë një tham që do të shkojmë sot dhe sot në nxorën një zonjë e cila jaç na shpjegon. Ne nuk kemi probleme me pullat, gjithatë ne nuk kemi pas asnjë ankesë konkrete nga depot farmaceutike për sa i përket pullave dhe nuk kemi ndjeni për këtë problem. Megjithatë, duhet të them që ka një rall për sa i përket dhënjës së pullave, sepse është një procedurë që ndiqet nga momenti që shifet fizikisht mallin e depën farmaceutike, dhe nga i moment fillon procedura e dhënjës së pullave, dhe prandaj pikërisht sepse ka një rall, nuk ka probleme, nuk në shfaq asnjë problem deri tani për vonesë pullash. Ditën e djeshme pranë jush është paraqitur një gazetar investigativ në një nga zyrat tuaja që merren pikërisht me pajisjen me pulla dhe ka kërkuar informacionin nëse ka pulla për barnat e importuar apo jo, dhe përgjigjja e këtyre nga ana e punonjësës ishte jo dhe nuk e dinte se kur këto pulla do të vinin. Atëherë duhet të them diçka tjetër që përparësi tek ne kanë pullat spitalore, molekulat e vetme dhe barnat që janë listën e parë të krimbërësimet, parë të parë të klisa e imbërësimeve. Këto këtyre i atëmi përparësi. Ma dhe më të më dhe diçka tjetër, duke krahasuar për yllën e vitit kaluar me këtë vit, ne kemi dhënë 30% barna pulla më shumë se sa vitet e kaluara. Kjo vërteton se nuk ka probleme me pullat. Mm-hmm. Ndërkohë, përse po pajisen vetëm barnat spitalore dhe, le themi, kanë ngelur subjektet e tjera sepse ne i japim përparësi barnave spitalore. Po, subjektet e tjera, duhet të mdepo farmaceutike të tjera, private, janë duke i marë pullat në këto momente? Atëherë, nuk është më si ka qenë dikur ku është dhënë përparësi depove. Nuk ekziston më përparësi e tek ne. Ka një rall dhe çdo depo për ne, çdo depo farmaceutike është e barabartë, është njësoj. Po rradha si ndiqet, domethënë ose si klasifikohen vjen në radhë subjekte, dua të them. Nga çfarë kriteresh? Atëherë, shifet malli fizikisht nga momenti i zhdoganimit të barit, shifet malli fizikisht në depo dhe nga aty fillon procedura që shkon deri tek pulla. E qartë, po, për shkak të brenda një dite mund të shihen 10 depo. Atëherë, cila nga këto do të merret e para
Do të pajiset me pulla nëse gjithçka është në rregull nga kontrolli fizik që ju bëni apo edhe kontrolli dokumentacioni. Nëse fizikisht do shiten 10 barna tek 10 depo, do të 10 depo do shërtojnë të njëjtën kohë, nuk do ketë një depo për parësisë dhe një tjetër jo. Të 10 depo do shiten në të njëjtën kohë. Dhe do të pajisen po në të njëjtën kohë me pulla? Po. Pasi këtu flitet që hyet jashtë radhe, hyet me miq, disa i bëjnë më herët se sa të tjerët. Pra ky pretendim ngrihet. Nuk është absolutisht. Ndaj të ma ka rregulla të qarta për këtë? Ka rregulla për ne, ka rregulla shumë të qarta. Nuk ka përparësi asnjë depo, për këtë ju e garantojon. Ka një rrall, depot importojnë dhe çdo ditë verifikohet dokumentacioni dhe jepen pullat. Aktualisht janë dhënë ditën e sotme? Po. Po jepen pulla, nuk ka probleme pulla dhe pullat po jepen, po ndjeket procedura për çdo depo dhe po jepen pulla. Atëherë ju pretendoni se ky problem nuk ekziston, pasi pyetja ime do të ishte cila është zgjidhja e këtij problemi. Ju pretendoni se problem nuk ka. Nëse ka një problem, depoja farmaceutike mund të drejtohet tek ne, mund të bëjë një ankesë zyrtare dhe ne do të verifikojmë dokumentacionin dhe do japim një përgjigje zyrtare. Këtë i tham dhe ne. Po na thanë që s'na e mban, se po shkuan pasaj ka mjetet të tjera që pasaj paguan 100 fish raportimin. Pa. Nese, duke ndjekur intervjisen, ne kuptojmë disa gjëra. E para punës jerë që për të gjithë nuk ka. Së dyti duke pasur për ca dhe për ca jo, së paku prishet konkurenca e ndershme. Së paku. Së treti, kuptuam që si problem qëndronë. Mirë, po, shumë mirë. E bëri shumë mirë moralin e pjesës dhe ato tre pikat kryesore. Ne kemi përritur në fund të emisionit Alarm, do të shihemi sërish bashkë nesër në orën 21 këtu në Ora News për i transmetimin e kësaj puntate, po nesër në Channel One në orën 20:05 minuta për kontakte në 0619 40 00 31, vetëm SMS, mund të paraqiteni këtu në Porcelan në Ora News gjithashtu. Jo Porcelan në Ora News. Në porcelan do marri në rrugë. Po pra, se unë bom si vazo kineze, për që bëjë porcelan. Gjithashtu, prit, lenci. Në përmjet e-mailit në alarm@oraviznews.com. Me i qarëmire, i ka me bezdi që një bjond e tullet dhe të mfylli, unë nuk e kisha fare me bezdi, matje mund qëndrosh i ullur. E kam për nder që e mbylla unë. Natën e mi e bëfshi qef. Natën. Shme shkurtë.